Në situatën aktuale ku jemi ja, duke jo, folur, do të me të ardhë marre, qysh nuk e përkrah një femën, çfarë E ty atë vjen marre, e ty atë vjen marre në momentin që më sheh mu që s'jam mirë, me mu gju mu në momentin që e sheh që ja nisi me kajt, me mu gju viktimizohesh, a ta bona në ty dje, a ta bona në ty dje, po vallaj, në klip je dal, si kom shpërthyn lot, si kom shpërthyn lot ma bone, ha, qyre viktimizohet, jo, jo, ti mundohesh, ti mundohesh. Ty kur s'kanë me të thirë Eliona, ty kanë me të thirë viktimizimi i bigut, po më janë shumë keq për këtë sen. Mu Për çka se kom ndjenja, për çka se kom ndjenja, për çka se jam mirë, a kajtë të dje, a mos po të gjykoj në ty se kajtë dje. Jo, jo valla në banjo e ki bo film, e ki bo film, e ki bo film, po më vjen shumë keq, fjallën nuk e kom një, po nëse ta ka thonë që ashtu është shumë gabim, une asë njëherë nuk thonë që është e mirë, asë njëherë. Jo, tha se ajo fjallë nuk është, Jo, unë nuk thom, unë nuk thom, po, që ki reagu dje, unë asë një moment nuk ta kum komentu reagimin. Po, qa ashtu? Në asë një moment nuk ta kum komentu reagimin, okej?